Tregimi i profetit Ibrahim a.s. është një pjesë sërish të librave rreth jetës së profetëve, e përgatitur nga fjala e bukur. Në këtë libër flitet për profetin tonë të dashur Ibrahim a.s. në periudhën e fëmijërisë, kontributin e tij në ndërtimin e qafes dhe thirrja e njerëzve për të kryer haxhin. Ky rrëfim i këndshëm për jetën e profetit Ibrahim a.s. i dërgon fëmijët në një aventurë magjepse, gjatë së cilës do të eksplorojnë thesaret e përjetshme të këtij tregimi. Nëpërmjet ilustrimeve të bukura, ky libër i zhvillon fëmijëve imagjinatën dhe argëton ata me kuice të ndryshme. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në free.swiz ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.